Assalamu alaikum Yunus. Aleikum salam Uzej. Yunus, sot do të mësojmë 6 kushtet e imanit. Mirë, inshallah. 6 kushtet e besimit janë: të besojmë në Allah, të besojmë në ëngjëjt e Tij, të besojmë në librat e Tij, të besojmë në pejgamberët e Tij, të besojmë në ditën e gjykimit, të besojmë në caktimin e Zotit, e mira apo e keqe qoftë ajo. Yunus përsëriti dhe një herë 6 kushtet e imanit. Të besojmë në Allah, të besojmë në ëngjëjt e Tij, të besojmë në librat e Tij, të besojmë në profetët e Tij, të besojmë në ditën e gjykimit, të besojmë në caktimin e Allahut, e mirë apo e keqe qoftë ajo. Fëmijë të dashur, sot mësuajmë 6 kushtet e imanit. Allahu ju shpërbleft, shihemi në mësime të tjera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.